100 vjet shumë kanë shkuar, shumë bi për ty janë sakrifikuar, që t'jetosh ti, e lirë, e qeshur, e pacenuar. 100 vjet, interpreton zënësja Angela Kalaj. 100 vjet, po e ruaj gurin, 500 vjet, po e ruaj flamurin, 500 vjet me nëndë bikryje, 100 vjet, do të smunden me nathyje, 100 vjet me dje pa plot, 100 vjet, po e pres këtë mot, 100 vjet, se humba shpresen, 100 vjet e mbajta besen, 100 vjet me zjarë në gjak, 100 vjet, do të smora hak, 100 vjet, po e ristrimin, 100 vjet, po e pres bashkimin, 100 vjet, po u thras me lodër, 100 vjet, po u pres këtë votër, 100 vjet, po u pres me mot, mall ku e kjof, kush nuk vjen sot.